Tani është momenti, le të bëjmë edhe lidhjen e shkurtër për sot. Jeni gati? Gati. Okej. Okay. Atëherë, nën shtrimi ishte anagrama e këtij mëngjesi në klub, që është edhe titulli i romanit fundit të francezit Michel Houellebecq. Romanet tjerë të njohur të tij janë Ishulli i mundshëm apo Thërmiat elementare. Thërmiat elementare janë atomet. Atomet formojnë molekulat. Molekula me dy hidrogjen dhe një oksigjen e mirë njohura, H2O, i përket ujit. Uji në Tiranë vjen ende me orar, ndaj shumë banor mbajnë depozita. Depozitat janë ato ku njerëzit mbajnë paratë në banka, por interesat janë tepër të ulta. Mirë mëngjes me interes është një shprehje që përkufizon më së miri marrëdhëniet mes njerëzve në kohë moderne. Modern Talking ishte një duo gjermane shumë popullore në Shqipëri gjatë viteve 80 me hite si Cherry Cherry Lady apo Brother Louie. Louis Armstrong ishte një trompetist i shkëlqyer i jazzit amerikan që lindi në 1901 dhe vdiq në 1971. Aeroporti i New Orleans, vendindja e tij mban sot emrin e tij. New Orleans është qyteti që vuajti katastrofën e përmbytjeve nga uragani Katrina. Përmbytjet janë një realitet edhe në Shqipëri, tani nuk i përkasin më vetëm Shkodrës. Shkodra është qyteti më veriori i Republikës pranë lumenjve të Bunës dhe Drinit. Drini është një emër shumë i përhapur djemsh. Njëri nga Drinat është Zeqo, që sonte kërcen tek Dance With Me. Dance With Me është një film me Vanessa Williams dhe këngëtarin portorikan Cheyenne. Williams është aktore, këngëtare dhe Miss America në 1984 dhe Miss New York në 1983. Bandat e New Yorkut është një film i regjisorit Martin Scorsese që doli në vitin 2000. Në vitin 2000, Linkin Park njohën suksesin ndërkombëtar me këngën In The End që dëgjojmë tani në klubin e mëngjesit.